Unë du të faleminderoj këtu përzemërsisht për aktivitetin të cilën e zhvillon për herë të parë në komunën tonë të Prishevës. Këtë aktivitet e zhvillon në shkollat në Kosovë. Tani e ka nisur edhe këtë aktivitet të ashtroj edhe këtu në këtë vend. Unë jam faleminderues për arsye se Ariani është ambasadori jonë i Prishevës në trojet shqiptare edhe më gjërë. Edhe për neve është nderë të kemi një ambasador të tillë, i cili denjësisht ku të shkoje paraqet Prishevën, një vend i cili krijon art, i cili krijon kulturë, dhe kështu në këtë kontekst unë e çmoj shumë lart angazhimin të cilën e bën Ariani në vendin tonë. Është një fletore, nuk është diçka që është një gjë të cilën vetë ajo përdor fjalën thotë nuk bosh çare me këtë. Por është një gest si human ashtu edhe vlazëror dhe shoqëror për nxënësit tonë të cilët të gjithë e njohin edhe e përkrojnë. Dëshira Arianit ka qenë, thjesht ta shpjegoj pa, ka qenë që të fillojë aktivitetin e tij në atë shkollë ku ai vetë i ka marrë hapët e para të arsimimit. Por fatkeqësisht ne sot kem të shkolla Ibrahim Kelmendi të drejtoreshë të ndihmës i saj, nuk jena pritur mirë pikëse pari, është dramatizu kjo aktivitet nga ona e drejtoreshës dhe nuk është në një farloj forme indirekt nuk është lejuar që të shpërndahen ato fletorë dhe të. Mu më vike keqë për arsye se për herë të parë Ariani është duke zhvilluar aktivitetin këtu, nuk ka pas arsye objektive për këtë qasje të tillë të cënë e kanë bërë neve drejtoresha, po gjithsesi vullneti ka qenë më i madh se sa dëshpërimi në atë moment nga ona drejtorisë së kësaj shkolle, për të cënë të gjithë të dimë se çfarë drejtori është dhe çfarë mentaliteti paraqesin. Por Ariani ka vazhduar pastaj në Miratoc, dhe tash jemi në Selami Hallaç, në Rovic, dhe po përfundojmë aktivitetin. Normalisht në folmi konkretisht për Rovic, në tani Rovicën e kena përfshirë në projekt propozim për zyrën për investime, e cila është përqeshur shumë nga ish partneri koalicionari joni, që nuk ekziston e zyrën, nuk ka bugjeta e zyrën, tjera. Tani jemi në një fazë ku tre shkollat të cilët në vitin e kaluar kena paraqitë, të cilat është Ibrahim Kelmendi, Skënderbeu dhe Vuk Karadzic në Tasjan, të cilët janë në fazën e implementimit, punimet nuk e di kur startojnë saktësisht, por nuk është më dhe lakë që të fillojnë punimet, edhe pse është koha dimrit, por thjesht azojmë hapin për vitin e ri shkollor 2018-2019. Rovicën tani në një takim me atë zyre kena pasën prap, edhe kena përfshirë prap në projekt propozim, ose në propozim tonin për investimet në të ardhmen. Parimisht është dakorduar, tani teknikisht është duke u përgatitur dokumentacioni teknik, edhe një herë theksoj për neve është arsimimi shumë i nevojshëm, sidomos duke patur parasysh që ne kemi problemet e zhvillimit demografik, i cili neve për ne pakson numrin e nxënësve vite me radhë, edhe është në të ardhmen një tendencë e tillë. Për këtë arsye ne duhet të investojmë sa më shumë në arsimim, edhe në infrastrukturë, dhe të spakut nxënës tonë të kenë kushtet elementare për arsimimin e tërë, edhe mos ta hupin vullnetin e tërë për arsimim.